Mirëmbrëma të nderuar shikues të Radio Televizionit Dugagjini. Takohemi bashkë në kuadrë të emisionit Dueli Sportiv, ku në minutat në vazhdim do të kemi një intervist shumë speciale me një emër të njohur të futbolit shqiptar, i cili ka lënë gjumë çdo kund ku ka qenë prezant. Po ashtu ndër shqiptarët e parë tek nivelet më të larta të futbolit evropian dhe padyshim shqiptari i parë me pozitën më të lartë menaxheriale si drejtori Lazios Iglitare. Tani për pak qa se do t'a kemi në linje të drejt për drejt këto në Radio Televizionin Dugagjini për t'na rëfyër shumë qka nga jeta dhe karjera. Igli, përshëndetja. Juve, më mbrëma. Knasi shumë e madhe t'je shpjese duelit sportiv dhe falimderit që pranove ftesën. Knasje ime. Igli, jeni vlerësuar lartë për punën që e bënit të Lazio. Sa është të vështirë të jesh drejtor sportiv një skuadre të njohur evropiane si që është Lazio? E vështirë. Çdo punë ka të vështirësitë e saj. Besoj edhe në punën tuaj keni ato vështirësitë tua. Kështu që për mua tashmë është një çështje eksperiencë, sepse është viti 13 që e kryej këtë profesion dhe ndoshta me kalimin e kohës eksperienca bën atë punën e saj. Po, sigurisht, atëherë, a mund të na përshkruash me pak fjalë si ka qenë viti pandemik në aspektin e futbollit, sa ka ndikuar te kjo? Aja, zakoni shumë, besoj më tepër në negativ se pozitiv, sepse çdo gjë është vështirësuar si nga ana e organizimit, por mbi të gjitha edhe nga ana psikologjike, sepse kemi kaluar shumë periudha të vështira, gati çdo antar i klubit tonë është ka qenë ose është infektuar akoma me virusin dhe janë ato problemet që dalin në mënyrë papritur dhe të krijojnë ato vështirësitë për të dhënë atë maksimumin që neve mund të japim sidomos në këtë periudhë që është shumë delikate dhe vendimtare. Po sigurisht, normalisht që edhe kjo pjesa e tifozëve ka ndikuar. Mos prezenca e tifozëve nëpër stadiume. Absolutisht po, kjo është diçka që është shumë e vështirë për ta jetuar, po më gjithë më rëndësishme është fakti që futbolli po luhet, sepse në qoftë se do ishte ndaluar plotësisht, atëherë do të kishte pasoja katastrofike për gjithë sistemin e futbollit, jo vetëm në Europë, në gjithë botën, dhe fakti që të paktën mundohemi të japim vazhdimësi është pozitive, por mezi presim ose dëshirë e madhe është sa më shpejt hapen stadiume, ndoshta me europianin e ri do jetë hapi i parë dhe nga aty besoj për sezonin tjetër mund të hapet totalisht. Po, dhe ne shpresojmë ashtu. Igli, ndër vite që jeni pjesë e skuadrës së Lazios, keni sjellë shumë emra të njohur të futbollit shqiptar. Cili prej tyre mendon që ka qenë goditja më e madhe? Që ju e vlerësoni sigurisht. Po, nuk është korrekte një dallim nga ata, sepse besoj gjithse kush ka pasur atë rëndësinë e tij ose rëndësinë e vet, por besoj që fakti që kam pasur mundësinë në radhë parë të lozin kampionatin italian, në radhë dytë të jenë pjesëtar të një skuadre që ka ambicie të mëdha dhe në radhë tretë edhe fakti që dikush nga ata ka pasur mundësi edhe të fitojë trofe është një eksperiencë shumë e madhe për ta. Ndoshta këtë vit, me që po flasim me televizion e Dugagjini dhe reprezenton edhe kombëtarin e Kosovës, Vedat Muriqi. Po, atë deshta me kalu të Vedat Muriqi. Pasi që ju e njeni edhe mirë pozitën e sulmusit, pasi që vetë këni qeni tilë. Ta lexova mendimin, prandaj vajtat vetë të Vedatit. Është, jo, po kalon një periudhë tranzitore, sepse edhe vetë ai e ndjeu dhe e njohu dhe shprehu atë ndryshimin e madh që ka nga futbolli turk në futbollin italian, mbi të gjitha për intensitetin, për shpejtësinë, për përgatitjen taktike, të gjitha dhe ndoshta ky vit i parë për të, duke pasur parasysh që ka pasur edhe dy dëmtime, mos bërjen e fazës përgatitore dhe edhe praninë e virusit COVID
që e kanë ndikuar për mënyrë negative, e kanë vështirësuar pak atë integritetin e tij në këtë skuadër, po gëzoj respektin e gjithë skuadrës, edhe stafit teknik, dhe kjo është gjë, domethënë që për të ardhmen më jep ose më lë shpresojmë shumë, sepse është një lojtar që mund të japë shumë në futbollin italian, po besoj edhe për kombëtarin e Kosovës. Po mbesim edhe te skuadra e Lazios, pra a do të arritë të sigurojnë një vend në garat evropiane si vjet, a mendon? Në garat evropiane besoj që deri në fund do të kemi mundësinë, ose objektivi jonë është të luftojmë, po do të ishte shumë e rëndësishme edhe për të ardhmen e klubit, në qoftë se do të arrinim prapë të aktivizoheshim vitin tjetër në kompeticionin e Champions League, sepse është kompeticioni shumë i rëndësishëm, por mbi gjitha edhe për të ardhur financiare është shumë e rëndësishme pjesëmarrja në këtë event. Po, sigurisht. Atëre, për të dalur të kombëtarët tona, kombëtarja Kosovës edhe Shqipërisë, se cilësoni grupin e tyre për botrorin e vitit të arshëm, kush mendon se do të ketë gjasa për të synuar tutje? Kombëtarja e Kosovës apo e Shqipërisë? Shiko, kjo është diçka e gabuar që bëhet një lloj kompeticioni për me dy kombëtarëve. Janë dy gjëra që kanë një format të ndryshëm, sepse kombëtarja e Shqipërisë tashmë ekziston për shumë kohë dhe kombëtarja e Kosovës është një kombëtar e re. Kanë dy përbërje të ndryshme. Skuadra kombëtarja e Shqipërisë është një kombëtare me lojtar me më tepër eksperiencë, sepse lozin sidomos në kampionatin italian janë shumë lojtar që njohin këtë nivel dhe janë ndoshta diçka më me eksperiencë. Kombëtarja e Kosovës është një kombëtare që ka ndoshta një perspektivë më të mirë, po kemi një gabim që bëhet edhe në Shqipëri, po shikoj dhe po ndjek me jo më shumë vëmendje, po kur ka mundësinë të ndjek, do të thënë komentet ka shumë disnivel nga një rezultat pozitiv, një rezultat negativ në analizën e këtyre rezultateve. Kjo është diçka që në të vend nuk e ndihmon ndoshta futbollin e Kosovës. Po, atëherë cilin prej futbollistëve shqiptar do ta doja ta kishte tek skuadra e Lazios? Jo, unë jam, me këta që kam, jam shumë i lumtur, më mjaftë. Për momentin. Për momentin. Igli, për fund edhe një pyetje, atëherë edhe djali juaj është në rrugën e futbollit, apo jo? Po. A mendon se i kanë gjarë babit? Unë shpresoj që mos i gjarë babit, bëja të jetën e ti, eksperiencën e ti, dhe ndoshta të jetë edhe më i suksesshëm se babai, por është pak e vështirë për të, sepse ka një emër që ka një peshë të madhe dhe ndoshta jo e pengon pak, po që ja uroj me gjithë zemën që të kryo atë të gjerë rrugën e tij dhe ndoshta edhe më me sukses se unë. Sigurisht edhe ne i urojmë suksese pa fund edhe për djalin tuaj. Atëri Glini, nuk po të marrim atë për kohë. Vërtet është kënaqësi shumë e madhe të jesh pjesë e duelit sportiv. Gjithsesi të falenderojmë shumë për këtë intervistë dhe për gjitha përgjigjet e deritanishme dhe shpresojmë që të kemi edhe këtu në studio të Radio Televizionit Dugagjini. Faleminderit juve për ftesën. Gjithatë mirat. Mirupafshim.